Më 26 qershor 2014, teksa ora shënonte 9:30 minuta në qendër të ish-bllokut, dy persona të maskuar ekzekutuan bankierin e njohur Artan Santo. Sot, 26 qershor 2015, kur shënon një vit nga vrasja bankierit, kjo ngjarje ka kaluar në heshtje pas një ceremoni publike, teksa në trotuar në vendin ku u vras Santo kanë mbetur vetëm një tuflulje, ndërkohë hetimet nuk kanë identifikuar ende asnjë autor të këtij krimi. Pak dit pas ngjarjes, policia shoqëroi dy të rinj nga zona e fushkrujes, por për mungesë provash ata u lanë të lirë më pas nga gjykata. Atentatorët e ekzekutimit të Santos mundën që në pak qaste pasi kishin ndjekur itinerarin e bankierit ta ekzekutonin atë në hyrje të bankës që ai drejtonte e të largoshin me motor duke humbur gjurmët. Në një vit hetime në lidhje me atentatin që i mori jetën 58-vjeçarit Artan Santo janë marrë në pyetje mbi 200 persona, janë sekuestruar afro 8 orë pamje filmike të kamerave të sigurisë në zona të ndryshme të kryeqytetit, por ende nën akuzë për këtë vrasje nuk rezulton askush.